të nderuar të rishikues, dashur më Krishtin, ja ku takon përsëri në emisionin Besimi i Krishterë Ortodoks. Uroj të keni kaluar një javë të mirë me shëndet në këtë situatë të vështirë, por asnjëherë nuk duhet të harojmë, sidomos ne të krishterët, që askush nuk sëmurë dhe askush nuk vdes pa lenë e Zotit, edhe nëse jetojmë dhe nëse vdesim, jemi të Zotit. Në këtë emision dua të trajtoj një temë që besoj të na interesoj të gjithë, është një temë eskatologjike, sepse ne të krishterët në këtë të diel, në që quhet e diela e tretë e triodit, mblidhemi në kishë dhe kisha na ka vendosur përpara pjesën e ungjitur ku flet për gjykimin e fundit, i cili do të ndodhi në ditën e fundit të botës ose në ditën që Zoti do të vijë për të gjykuar të gjallë e të vdekur. Pra flitet për ardhjën e dytë të Krishtit. Dëdim se ardhja e parë e Krishtit ishte e fshet, shumë pak veta e morën vesh atë, pra ishte e tërshenda Virgjëresha Marie, e cila e lindi atë, ishte Josif kujdestari, ishin barin që u lajmëruan nga angjët, ishin magët që u lajmëruan nga ylli. Kurse të tjerë nuk e morën vesh. Ardhja e dytë e Krishtit do të jetë e dukshme për të gjithë njerëzit, jo vetëm për të gjallët, por edhe për të vdekurit, sepse me ardhjen e Krishtit kemi dhe ngjalljen e të vdekurve. Populli i Izraelit pa ardhjen e parë të Krishtit, kurse populli i krishterë dhe gjithë njerëzimi do të shikojë të dytën, ashtu siç na e paralajmëroi vetë Zoti. Ja unë po vi shpejt dhe shpërblimi është me mua që t'i paguaj gjithë se cilit, si kundur t'i puna e ati. Ardhin e pare paralajmëruan profetët dhe ajo ndodhi, kurse ardhin e dytë të Krishtit e tha vetë Zoti, Isu Krisht, e than apostujt, e than etri dhe mësuesit e kishës. Ardhja e parë që e qetë e prulur, e dyta do të jetë e zhurmshme dhe e lavdishme. Shikoni çfarë thuhet përsëri tek Ungjilli sipas Mateut. Ashtu si vetët ima që del nga lindja dhe flakërin deri në perëndim, kështu do të jetë dhe ardhja e birit të njeriut. Në ardhjen e parë të Zotit Jezu Krisht, njerëzit e panë të vuante dhe të vdiste për mëkatet tona në kryq. Në të dytën do ta shohin të ulur mbi fronin e lavdisë së tij, të gjykojë mëkatarët për mëkatet e tyre dhe të shpërblejë 100 fish sipas veprave të tyre. Ajo ditë do të jetë ditë gëzimi dhe shtrimi për besimtarët e krishterë që do durojnë deri në fund, por për pabesët dhe mëkatarët e papenduar do të jetë ditë e tëmërshme, e frikshme, e lemerishme. Shikoni çfarë thuhet tek libri i zbulesës për mëkatarët e papenduar që do shikojnë ardhjën e Krishtit. Atëherë do të ulurin në do të thonë maleve e shkëmbive. Bini mbi ne dhe na fshin nga fytyra e atij që rin mbi fronin dhe nga zemërimi i qingjit, sepse erdhi dita e madhe e zemërimit të tij dhe kush mund të qëndrojë? Dikush ka shkruar këto vargje. Duke kërkuar në historinë e botës, nuk do të gjejmë asgjikund kaq shumë shenja dhe dhimbje të mëdha se sa ato që paralajmërojnë ardhjen e Zotit. Vetëm në një gjë njerëzit janë në një mendje, të pabesët, por dhe besimtarët, se me të vërtet jemi në kohërat e fundit. Dhe patjetër bota dhe njerëzimi do të shikojë gjëra të mëdha, të frikshme, eskatologjike. Por kush janë shenjat apokaliptike që tregojnë ardhjen e Zotit? Shikoni kur nxënësit e pyetën Krishtin në malin e ullive duke thënë kush janë shenjat që na tregojnë ardhjen tënde, shikoni çfarë i thotë. Krishti, pra duke parë interesin e tyre dhe të apostujve, ai jep disa shenja që janë karakteristike për ardhjen e tij të dytë. Zoti me shikimin e tij te shikues, për te shekujve, deri në fund të kohërave, profetizon për ato që do ndodhin. Duhet të kuptojmë se shenjat apokaliptike ka një zhvillim spiral, që do thotë se ato u shfaqen që në kohën e apostëve, ato vazhduan të shfaqen gjatë gjithë kohës të krishterimi, pra kemi 2000 vjetë krishterim, dhe do intensifikohen në rritje në ekstremitet në kohërat e fundit. Që dhe këto do në paralajmëron, pra se jemi shumë afër ardhjes së Zotit. Por kush janë këto shenja? Ja çfarë thotë Zoti Krisht. Dhe Jesu i duke u përgjigjur tha atyre, ruhuni se i mos ju mashtroj ndokush, sepse shumë do të vinë në emrin tim, duke thënë, unë jam Krishti dhe do të mashtrojnë shumë njerëz. Shenja e parë që na paralajmëron Zoti Jezu Krisht është ose janë krishterët e rem. Këta janë ata që gjatë gjithë kohës do të shfaqin veten se janë shpëtimtarë të njerëzimit. Këta do vinë nga toka. Këta janë mbretër, politikan, ushtarak, udhëheqës fetar, reformator, filozof, ekonomist, mjek, shkencëtar. Këta pretendojnë, ose kanë pretenduar dhe do vazhdojnë të pretendojnë deri në fund, se janë shpëtimtarët e njerëzimit. Të gjithë ata janë pararendësit antikrishtit, i cili do të shfaqet në fund dhe ai do pretendojë se do shpëtojë njerëzimin nga kolapsi ekonomik,
social, shëndetësor, ushtarak, fetar, që do ndodhet bota. Ky pra, shpëtimtari rem antikristit, do të mashtroj shumë njerëz, ashtu si na paremron dhe apostull Pavli. Ju lutem o vëllezër, lidhur me ardhjën e Zotit ton Jezu Krisht dhe me tubimin ton me të, mos u lejoni që me njerë t'ju prishën mëndja ose të trazoni as për fryme, as për fjale, as për ndonjë letre gjoja të shkurë për nesh. Dhe ja se erdi dita e Krishtit. As kusht mos ju gënjej a kushtesi, sepse ajo dit nuk do t'vi pa ardhur më për parë rënja dhe pa u shfaqur njeriu i mëkatit, biri i humbjes kundështari dhe këtu apostull Pavli flet për antikrishtin. Një tjetër shenjë që paranimron Zoti janë luftrat. Shikoni çfarë thotë. Atëherë do të dëgjoni të flitet për luftra, por o shëtima luftrash, ruuni të mos shqetësoni, sepse gjitha këto duhet të ndodhin, por ende marrimi nuk do të ketë ardhur. Do të grihet pra popull kundër populli dhe mbretëri kundër mbretërie. Luftra gjithmonë fatkesisht e ka shoqëruar dhe e ka shkatruar shoqërinë njerëzore. Dhe lufta në të vërtetë është një ferë mbi tokë. Duke filluar që nga vllavrasja e parë mbi tokë, pra vllavrasja e Kaninit për Abelit, njerëzit nuk kanë hequr dorë nga kjo vllavrasje me viktima të shumta, të fajshëm dhe të pafajshëm. Intensiteti i tyre është rritur ndjeshëm në shekullin e kaluar. Kemi dy luftra botërore me humbje me miliona njerëz dhe rrezikojmë një luftë të tretë botërore. Dhe kjo rrezikohet për shkak të inflacionit global, polarizimit gjithnjë më shumë të shoqërisë në të pasur dhe në të varfër dhe kjo porit konflikte të brendshme dhe të jashtme. Fatkesisht, me armët e shkatrimit në masë që rrezikojnë të përdoren, mundet që kjo luftë e tretë botërore të shkatrojë dhe të bëjë dëme të jashtëzakonshme. Shikoni çfarë thotë Shën Kozmaj. Do të vijë koha dhe njerëzimi do të bëhet më i rrallë se ari. Ose, ai thotë, do të ecësh gjysmëore, do të djesh një njeri e do ta bësh vëlla. Einsteini, i cili duke parë rrezikshmërinë e armëve nukleare ose të bombave bërthamore thotë, në qoftë se lufta e tretë botërore do të bëhet me armë nukleare, e katërta me siguri do të bëhet me shkopi. Por për luftën e fundit që do paraprij dhe ardhin e Zotit, na flet edhe zbulesa. Në mënyrë simbolike na thuhet, kur ai hapi vulën e dytë, dëgjova qenin e dytë të gjallë që thoshte: "Eja dhe shiko." Atëherë doli jashtë një kal tjetër i kuq. Dhe ati që kalonte u dha të ishte paqen nga dheu që njerëzit të vrasin njëri tjetrin, dhe u dha ati një shpatë e madhe. Një tjetër shenjë apokaliptike është zia e bukës. Uria është tortura më e madhe për njerëzimin. Ajo ka fshikulluar shumë herë njerëzimin deri më sot. Edhe pse sot teknologjia ushqimore ka përparuar, përsëri njerëzit gjithnjë më shumë ndjehen të uritur. Dhe më e keqja është se dhe ata që kanë nuk ushqehen shëndetshëm në mënyrë cilësore ose si themi ne me ushqime bio. Shumica merr ushqime të modifikuara gjenetikisht. Dhe kjo çfarë bën? Kjo shkatron shëndetin dhe njerëzit varfërohen sepse parat nuk i përdorin për ushqim, por i përdorin për ilaçe. Kurse pjesa tjetër ushqehet me minimumin e ushqimit dhe një pjesë e madhe e botës është e uritur. Numri i të uriturve po shtohet dhe zgjohet në mënyrë të frikshme dhe kjo ndodh për shkak të inflacionit, recesionit dhe papunësisë në rritje. Jo se bota nuk ka të mira materiale për të mbajtur këtë popullat 7 miliardë e ca që është, por pasuritë botërore po mblidhen në duart e disa familjeve bankierësh, oligarkësh të pangopur që mendojnë se ata janë zoti në tokë dhe ata për të pasur një jetë të qetë mendojnë duke shpikur lloj-lloj gjërash diabolike për ta ulur popullatën e njerëzimit, që kështu ata si thash të qeverisin mirë dhe kërkojnë që të përgatisin ardhin e antikrishtit. Kështu që po krijohen skema ekonomike që i varfëron popujt dhe i çon ata drejt skllavërisë dhe urisë. Por kjo uri do të bëhet më e theksuar për shkak dhe të luftrave dhe katastrofave natyrore, gjithnjë në rritje që do bëhen përpara ardhjes së Zotit. Tek libri i zbulesës na thuhet, edhe kur hapi vulën e tretë, dëgjova qenin e tretë të gjallë që thoshte: "Eja dhe shiko." Dhe ja pash një kal të zi, dhe ai që kaleronte kishte një peshore në dorën e tij. Dhe dëgjova një zënë në mes të katër qenieve të gjalla duke thënë: "Një kiner gruri për një dinar dhe dy kiner elbi për një dinar dhe mos dënoj vajin as verë." Pra,
Këtu na flitet për një inflacion të madh që pritet të ndodhi në botë. Dhe fatkesish bota rrezikon këtë inflacion. Sidomos dhe kjo smundje, kjo pandemi e ka rrezikuar ekonominë globale. Shumë kozmarë në thotë, njerëzit do të gjejnë në tokë një kalli dhe një copë floriri dhe ata do të zihen për kalliri. Duke vazhduar kështu njerëzimi po shkon në një rrugë pa dalje. Humanizmi po zhduket, po kthehemi në kafsh që rrezikojmë të hamë njëri tjetrin si në xhungël. Përsëri, Shën Kozmaj ka profetizuar, do të vikoha që njerëzit do të hanë njëri tjetrin. Dhe këtu e ka fjalën për vështirësitë ekonomike që njerëzit do të kalojnë, por uria e shtazon njeriu. Ne dimë që kur njerëzit kanë qenë të uritur dhe nuk kanë çfarë, nuk kishin çfarë të hanin, ata janë kthyer në kanibal. Do të ketë murtaja. Murtaja janë sëmundje epidemike të cilat ka shkaktuar shumë viktima njerëzimit, po përsëri edhe pse mjekësia si shkencë ka përparuar, sëmundje të reja epidemike janë shfaqur dhe do të shfaqen në tokë për të cilat nuk po gjenden dhe antibiotik. Sado që po përpiqet industria e farmaceutikës, ajo do të mbetet rrotuar në dilema dhe në mëdyshje, sepse po vjet re se mikrobet, viruset e reja që po shfaqen, ashtu si edhe ky koronavirus, COVID-19, po pësojnë mutacione dhe po bëjnë rezistent ndaj antibiotikëve, të cilët po përdorin me tepri, jo vetëm ndaj smurve, por antibiotikët po përdorin te kafshët, të cilët merren si ushqim për njerëzit, kështu që njerëzit duke marrë antibiotik të tepruar dhe nga ushqimi, e kanë bërë atë të pa vlefshëm për trupat e tyre. Po kështu kemi një shtrim të frikshëm të sëmundjeve të tjera, të sëmundjeve të gjakut, kardiovaskulare, kancerit, sëmundjet e sidës ose diçka tjetër, të cilat dhe këto korin njerëzimin dhe përdit vdesin. Do të ketë tërmete. Tërmete gjithashtu janë një fatkesi natyrore që përgjatë shekujve ka shkatruar qytetrime të tërë me humbje të shumë njerëzve. Po po shohim se në kohërat e fundit, shumë tërmete po bien dhe po intensifikohet shkalla e shkatrimit të tyre. Pra, edhe në ato vënde ku nuk ishin vënde sismike, përsëri po shikojmë që po bien tërmete. Bota po lëkundet si një ideor, sepse tërmetet, duhet ta dim, janë qortime nga Zoti në mënyrë pedagogike, ashtu si thuhet, ti hedh syrin mbi botë dhe ajo tundet. Njerëzit në fund do të provojnë një mega tërmet që do të lëvizi gjithë themelet e dheut dhe do të shkatrojë çdo kull qiell gërvishse, e cila ngrihet sot në mënyrë egoiste dhe krenare drejt qiellit. Shikoni çfarë thuhet tek libri i zbulesës. Atëherë shkrepën zëra, bubullima dhe vetëtima, dhe u bë një tërmet i madh që i tillë nuk ishte bërë që kurse u bë njerëzimi mbi tokë, një tërmet kaq fort i madh. Te kundjen sipas Lukajt, ne shikojmë edhe këtë shenjë. Do të buças deti nga valët. Bashkë me tërmetet ka edhe tsunami. Dhe në realisht po shikojmë se me tërmetet kemi edhe tsunami, të cilët po ato edhe ato shkaktojnë dëme dhe viktima të shumë. Por përse i Zoti thotë, por të gjitha këto do të jenë vetëm fillimi i dhimbjeve të lindjes. Pra, të gjitha këto fatkesi natyrore, ekonomike, sociale, shëndetësore nuk janë fundi, por preludi, fillimi i dhimbjeve të lindjes. Dhe ne duhet ta dim se dhimbjet e lindjes fillojnë, por ato dal nga dal intensifikohen deri sa të lindë fëmija. Pra kështu edhe këto vuajtje, po shfaqen, do të shtohen, do të intensifikohen deri sa të vi Zoti. Të gjitha këto vuajtje do të shkaktojnë edhe shumë viktima, ashtu si përsëri na thuhet tek libri i zbulesës. Kur hapi vulën e katërt, të gjova zënë qenive të katërt të gjallë që thoshte, eja dhe shiko, edhe unë pash, dhe a një kali zbet, dhe a i që i kaleronte emrin e kishte vdekja, dhe hadesi i vinte pas ti. Dhe ati u dha pushtet për mbi një të katër të në dheut, të vrasin me shpat, me zibuke, me vdekje, dhe në përmjet bishave të dheut. Një tjetër shenjë, përveç këtyre shenjeve katastrofave natyrore, sëmundjeve, Zotin a jep një tjetër shenjë që është persekutimi i të krishterve. Atëre do t'ju dorëzojnë në mundime dhe do t'ju vrasin, dhe gjithë kombet do t'ju urejnë për shkak të emrit tim. Urejtja paradoksale kundër krishterve, si nxënës të Krishtit, ka nisur që nga momenti që Krishti u kryqëzua. Mbas kryqëzimit të Krishtit nga fetarët hipokrit dhe pushtetarët egoist, vuajtën dhe apostët.
Po ashtu kanë vojtur të krishterët gjatë gjithë kove. Profecia se na dorëzove si dele për të therur, është e përmbushur në shekujt dhe do të përmbushet deri në fund. Shikoni çfarë thot apostulli Pavli. Të gjithë ata që do të rrojnë me perëndishmëri në Krishtin Jesu, do të përndiqen. Vetëm në tre shekujt e parë, nga perëndoria romake u vran 11 milion të krishterë. Pastaj kemi martir nga dyndjet barbare, nga perëndoria osmane, kemi që quhen neomartir nga koha e ateizmit, komunizmit, fashizmit, nazizmit, ekstremizmit, dhe deri në fund do të ketë martir, të cilët martiret e kohëve të fundit do të jenë martiret më të mëdhenj sepse ata do luftojnë direkt me antikrishtin dhe me falangat e tij. Shikoni çfarë na thuhet tek libri i zbulesës. Te kur hapi vulën e pestë, un pash në altar shpirtrat e atyre që ishin thërur për shkak të fjalës së Perëndisë dhe për shkak të dëshmisë që kishin. Dhe ata thirrën me zë të madh dhe thanë: "Deri kur o Zot, që i shenjë dhe i vërtet nuk gjykon dhe nuk merr hak për gjakun ton nga ata që banojnë mbi dhe?" Dhe se cili për tyri dha një petki bardh dhe ju thanë që të prejnë për pak kohë, derisa plotësohet numri i, edhe i bashkë shërbëtorve të tyre dhe i vëllezërve të tyre që duhet të vriteshin posi ata. Pra libri i zbulesës na thotë se deri në fund do të kemi martirë. Martirët ndihmohen nga hiri i shpirtit shenjtë, ashtu si përsërit e libri i zbulesës na thuhet, dhe unë pash, dhe a një kali bardh, dhe a i që kaleron të kishte një hark, dhe ati u dha një kuror, dhe ai doli jashtë si fitimtar për të fituar. Një tjetër shenjë që na thot Zoti është, atëherë shumë do të skandalizohen, do të rrethojnë njëri tjetrin dhe do të urrejnë njëri tjetrin. Pra, atë që na thot Zoti është edhe midis krishterëve do të hyjë një urrejtje, një ftohtësi. Juda dhe renegat dhe tradhtar brenda krishterimit ka pasur dhe do të ketë deri në fund. Por në fund na thuhet që kjo do jetë më e theksuar, sepse të krishterët që jetojnë me hipokrizi, me një fe ritualiste dhe jo misterore, u shtuftur dashuria për Zotin, por dhe për të afërmit. Tani është një dashuri e dobët, me pasione, e ftohtë që ka kapur fatkesi dhe klerin. Provat që do të vinë, do të bëjnë më të vështirë të qenë një krishter i vërtet, sepse ti duhet të ecësh kundër rrymës, kështu shumica do të zgjidhin një pozicion më komod, edhe me Zotin dhe me botën. Kjo është e pamundur, sepse Zoti thotë nuk mund të shërbeni dy zotrive. Njëkohësisht një besimtar nuk duhet të eci, nuk mund të eci sipas Krishtit, po ashtu të eci dhe sipas botës. Ai që do eci sipas Krishtit do të stigmatizohet, do të quhet fanatik, ekstremist dhe do të urrejë dhe të trajtohet dhe nga besimtarët hipokrit. Madje në vend tjetër thotë Zoti dhe armiqësia do të jetë dhe brenda shtëpisë, do të urreni nga shtëpiakët tuaj. Një tjetër shenjë është do të dalin shumë profetë të rem dhe do të mashtrojnë shumë njerëz. Profetët e rem janë ata që pretendojnë se janë zëdhënës të Perëndisë ose heretikët që shfaqen nga jashtë si të krishterë, por janë uqër me lëkura delesh. Ata fatkesisht dalin nga kisha, por pastaj shkëputen për asaj si një degët thatë ose si një gjymtyrë e kalbur. Ashtu si thotë dhe apostulli Joani, dolën prej nesh, por nuk ishin prej tanëve. Ata do thonë se janë të krishterë, por e mohin Krishtin. Thonë se pranojnë kryqin, por nuk e bëjnë kryqin. Ata jetojnë si armiqtë e kryqit sepse duan një krishterim pa kryq. Ndryshe nga apostulli Pavli që tha, nuk do të mbure me gjë tjetër, vetëm me kryqin e Zotit. Ku unë jam kryqëzuar të bota dhe bota të unë. Sot po shikoj një tendes në rritje, edhe midis të krishterëve që po ndikohen nga profetët e rem dhe eretik, ose të feve të tjera lindore, me praktika dhe rituale magjike. Apostulli Pavli na thotë se në ditë të fundit njerëzit do të drejtojnë tek mësimet e demonëve. Dhe mbi të gjitha, njerëzit do të arrijnë fatkesisht datat krishterë hipokrit të pranojnë antikrishtin si Krishti. Shikoni çfarë thuhet përsëri nga apostulli Pavli. Ardhja e atit Paulli do të bëhet me veprimit të Satanait bashkë me çuditëra, shenja dhe mrekullitë të rreme. Dhe nga çdo mashtrim ligësie për ata që humbin, sepse nuk pranuan ta duan të vërtetën për të qenë të shpëtuar. E prandaj, Perëndia do dërgojë atyre një gënjim që do t'i bëjë të gabojnë, që t'i besojnë gënjeshtës, që dënohen të gjithë ata që nuk i besuan të vërtetës, por përfaqësuan ligësinë. Përqafuan ligësinë. Një tjetër shenjë është, dhe duke qenë se paullësia do të shumohet,
shumë kujt do t'i ftohet dashuria. Dashuria që mbodhi Krishti në zemrat e besimtarve, të doni njëri tjetrin ashtu si unë ju desha juve, dhe kjo e ndryshoi gjithë njerëzimin, sot po ftohet, sepse paullësia, ligësia, urrëtia po shtohen dhe ka bërë të ngrira zemrat e njerëzve edhe midis të krishterëve. Ajo dashuri që ka mbetur është si përfaqësore, instinktive, hipokrite, dhe jo dashuri e vërtetë si të krishterët e parë. Tani është një dashuri e dobët, me pasion, me interesa të ftohta, dhe kjo duket edhe në shikimin e akullt të njerëzve. Madje dashuria ka humbur edhe brenda familjes. Por shikoni çfarë thot Zoti. Ai që do të ngulmojë deri në fund, ai do të shpëtohet. Pavarësisht gjithë këtyre vështirësive, Krishti nuk toleron, po hedh sfidën për të gjithë. Për atë që do të ngulmojë deri në fund, ky do të shpëtohet, që do të thotë, jo thjesht ai që duron, por ai që pohon besimin edhe përballë vuajtjeve, sfidave, përsekutimit. Dhe ai na thotë, sikur gjithë bota të jetë kundra, ju duhet të qëndroni në mësimin e Zotit, të apostëve, të kishës apostolike, pavarësisht se kjo mund t'ju kushtojë edhe martirizimin e ndërgjegjes edhe të jetës. Besimtari vërtet nuk vdes, por ron në shpirt dhe shkon tek Zoti. Edhe ai do të vijë përsëri bashkë me Zotin në ngjalljen e të vdekurve dhe do të bashkohet me Zotin dhe do të jetë përjetësisht me atë. Por ne të krishterë vdekja nuk është humbje. Vdekja është një kalim, është një proces. Në simbolin e besimin e themi presim gjallën të vdekurve dhe jetën e ardhshme ta mëshuar. Amin. Dhe gjithë qëllimi i jetës sonë, i besimit ton, është të kemi një fund të krishterë, një fund me Krishtin në gojë edhe në zemër. Një tjetër shenjë që do realizohet është ky ngjillim mbretërisë do të predikohet në gjithë botën si një dëshmi për gjithë kombet dhe atëherë do të vijë mbarimi. Ungjilli, që do thotë lajmi i mirë, filloi nga vetë Krishti, pastaj nga apostujt. Dhe vazhdojmë me peshkopët dhe vazhdojmë deri më sot. Dhe sepse Zoti urdhëroi, dini në mbar botën dhe predikoni ungjillin çdo krijese. Ai që beson dhe është pagzuar do të shpëtojë, por ai që nuk ka besuar do dënohet. Pra kjo është një shenjë që është përmbushur, vazhdon të përmbushet dhe do të përmbushet deri në fund. Duhet dim se Ungjilli është një nga librat më të përkthyer sot në botë, në gjithë gjuhët dhe në dialektet e botës dhe ka shkuar deri në skutat dhe në ato vendet e fsheta të xhunglës. Prandaj Ungjilli është një tjetër shenjë që duke përhapur na tregon se jemi përpara ardhes së Zotit. Njerëzimit, sipas profecive, do të jepet një mundësi tjetër e ungjillizimit dhe do mendohet dhe pritet një ungjillizim i përbotshëm. Prandaj, ky është një mision që kisha jonë ortodokse e ka, një mision për të përmbushur urdhrin e Zotit. Shkoni në gjithë kombet dhe predikoni lajmin e mirë. Dhe Zoti vazhdon dhe na thot, kur të shihni pranë neverinë e shkretimit, që është parathënë nga profeti Daniel, që ka zënë vend në vendin e shenjtë, kush lexon dhe ta kuptoj, atëherë ata që janë në ude le të ikin ndërmale. Kush do dhe në taracën e shtëpisë të mos bres për të marrë diçka në shtëpinë e vet, dhe kush është në darara të mos kthehet të marrë mantelin e tij, por mirë gratë shtatzane dhe ato që duhet jam i gjithë fëmijëve në ato ditë. Zoti Krisht në bisedim me nxënësit, por përmend profetin Daniel. Profecia e Danielit që e thot Krishti kishte të bënte me përdhunimin e tempullit dhe me vendosjen e statujës së neveritshme të Jupiterit që bëri mbreti pagan grek Antioku Epifani në vitin 167 para Krishtit. Por, jo më kot përmendet kjo profecie e Danielit, sepse Antioku simbolizon kohën e Antikrishtit, i cili ashtu si Antioku, edhe ai do të futet në tempullin e rindërtuar dhe do shfaqet si shpëtimtar. Dhe këtë na i tregon përsëri apostulli Pavli, që thot, kundështari, ai që i lartëson vetën mbi çdo gjë që quhet perëndi ose objekt adhurimi, sa të shkojë të rinë në tempullin e Perëndisë si Perëndi, duke paraqitur veten se është Perëndi. Atëherë do shfaqet ky Paull, i cili të cilin do ta shkatërrojë Zoti me ukatin e gojës së tij dhe do ta azgjësojë me dukurin e ardhes së tij. Sipas Biblës, Antikrishti do të ulë në tempullin e rindërtuar të Solomonit, dhe ky tempull do rindërtohet nga brenda. Në këtë kohë kur Antikrishti do të vendosë në tempull dhe pasaj do të fillojë të tregojë fytyrën e tij, do kemi një përsekutim ndaj krishterëve jude dhe ndaj krishterëve në të gjithë botën, të cilët do të përndiqen kudo që ata të jenë.
Dhe antikrishti do t'i përndjeki duke u ndihmuar nga teknologjia digjitale që sot e shikojmë shumë të zhvilluar. Kur u pushtua Jeruzalemi nga Romakët në vitin 70 mbas Krishtit, të krishterët duke pasur këtë profeci që tha Krishti largohuni, dolën nga rrëthimi i Jeruzalemit dhe kështu shpëtuan masakrës romakëve. Por ajo që do të bëj antikrishti do të filloj përsëri në Jeruzalem si përndjekje dhe do të përhapen në gjithë botën dhe do të jetë një mundim i madh që nuk ka ndodhur dhe nuk do të ndodhë më në botë. Për këtë na flet Zbulesa. Dhe ju dha të jap një frym figurës së bishës. Ai sa bisha të flas dhe të bëj që të gjithë ata të cilët nuk e adhuronin figurën e bishës të vriteshin. Dhe këtu flet për të krishterët. Veçka sa i bëj që të gjithëve të vegjël e të mdhenj, dhe të pasur dhe të varfër, dhe të lirë dhe sklever, të vjet një dangë mbi dorën e tyre të djathtë dhe mbi ballin që askusht mos blinte ose të shiste, po mos kishte damkës ose emrin e bishës ose numrin e emrit të saj. Këtu është urtia. Ai që ka mendje të bëj llogari numrin e bishës, pse është numër njeriu, dhe numri është 666. Bisha antikrishti do t'i kontrolloj njerëzit me mjetet elektronike digitale dhe të gjithve do t'ju shfaqet, por dhe do t'i kontrolloj dhe kush do t'a kundështoj atë, ai do të vritet. Numri i kodit personal do t'i shkruar në balin dhe në dorën e njeriut. Do të ketë një numër kodi që do të lehtësoj gjithë marrëdhëniet ekonomike, shoqërore, shëndetësore dhe kontrollin e tij. Po ashtu do duket sikur do zgjidhet gjithë problemet. Por do humbasi liria. Antikrishti do të gjejë një mënyrë të lehtë që mos ta kuptojnë njerëzit që po ju vjedh lirinë dhe po ju robëron ata me sistemin barkod ose e kam që quhet dosja elektronike. Krishterët ortodoks kini kujdes. Sistemi elektronik që është sot në veprim ka kodin hyrës 666. Dhe ky është një numër simbolik që tregon pushtetin jo vetëm ekonomik, social të antikrishtit mbi njerëzit, por dhe atë psikologjik. Prandaj përsëri tek Zbulesa na thuhet se askush nga të krishterë nuk duhet ta marrë këtë numër në ballë ose në dorë. Shikoni çfarë thot Zbulesa. Nëse ndonjësh adhuron bishën dhe figurën e saj dhe merr damkën mbi ballin e vet ose mbi dorën e vet, do të pi dhe ai nga vera e zëmërimit të Perëndis që është derdhur e përzier në kupën e zëmërimit të tij dhe do të mundohet me zjarres qufër përpara angjëve të shenjtë dhe përpara qinqit. Dhe tymi i mundimit të tyre ngrihet në shekujt e shekujve dhe nuk do ket prej ditë natë ata që adhurojnë bishën dhe figurën e saj dhe kushdo që merr damkën e emrit të saj. Ktu është qëndrueshmëria e shenjtorëve, këtu janë ata që zbatojnë urdhërimet e Perëndis dhe besimin e Isuit. Vet antikrishti do të përfundojë në ferr. Ashtu siç na thuhet, atëherë do shfaqet ky i paull, të cilët do ta shkatërrojë Zoti me ukatin e gojësisë dhe do ta zgjasojë me të dukurin e ardhes tij. Atëherë djalli që kishte mashtruar do ta hedhin në liçenin e zjarrit të qufrit ku janë bisha dhe profeti i rën dhe do të mundohen ditë e natë në shekuj të shekuj. Të krishterët ku nuk do të besojnë se Krishti do të vinë nga toka, sepse Zoti na parlajmëroi. Atëherë në qofë se dikush ju thot, ja Krishti është këtu, ose është atje, mos i besoni, sepse do danin Krishtër të rem dhe profet të rem, dhe do të bëjnë shënja të mëdha e mrekullit të tila, aj sa ti mashtrojnë, po ti ishte e mundur edhe të zgjellurit. Unë ju parlajmërova, por në qofë se ju thoni, ja është në shkretirë, mos shko atje, është në dhomat e fsheta, mos u besoni, sepse si vetëtima që del nga lindja dhe flakaron dhe në përëndim, kështu do tjetë dhe ardhja e bir njeriut. Ardhja e dytë e Zotit nuk do të gatrohet me ndonjë diçka tjetër toksore. Ai do të jetë vetëm nga qielli, e papritur, publike, universale dhe shumë e lavdishme, që tërheq vëmendjen dhe është e dukshme për të gjithë, ashtu si drita dhe zhurma e një rufeje. Dhe Zoti vazhdon dhe na thot: "Tani fill pas pikëllimit të atyre ditëve, dielli do të herët dhe hëna nuk do të jap dritën e vet." Yje do të bie nga qielli dhe fuqitë e qeve do të tronditen. Përsëri te libri i Zbulesës na thuhet e njëjta gjë. Te pash kur ai hapi vulën 6 dhe ajo bën një tërmet i madh dhe dielli u bë i zi si një thes prej leshi dhe hëna u bë si gjak. Dhe yjet e qiellit ran mbi dheun ashtu si fiku hedh fishte papjekur kur e tun një herë e madhe. Pastaj qielli u hoj si një pergamen që mbështitet dhe çdo mal dhe ishull luajtën nga vendi i tyre. Zoti na thotë që në qiell do shikojmë shenja që do të merrojnë njerëzit. Do ndodhin çrregullime në hapësirën yjore, qiellore. Do dini se qielli është
simbol kuri perëndia, stabilitetit i harmonis, por edhe aty njerëzit kërkojnë të shtrinë sundimin e tyre. Pra, dhe të ndotin me mbetje, por edhe me mëkate. Ligje që vendosi perëndia, që është ligji i gravitetit, do të largohet dhe do të kemi një çrregullim në gjithë hapsirën qellore. Dhe kjo do të ndikojë dhe në tokë. Ne do dim se qielli fatkesisht sot është ndotur, sepse e tham dhe më sipër, atje njerëzit kanë çuar mjete fluturuese, satelite, diçka tjetër, kanë shkuar vet dhe në një farë mënyre e kanë ndotur dhe qiellin. Dhe është ndotur atmosfera dhe është ndotur dhe hapësira. Madje është shkatruar. Sot njerëzit vuajn nga problemet që na vijnë prej qielli, nga rrezatimi i tepërt dhe diçka tjetër. Dhe gjithçka po çrregullohet. Pra të gjitha këto janë shenja të kohëve që po ndodhin sepse njerëzit po shkelin ligjin, po fyjn kryesën e tyre që i ka rregulluar të gjitha dhe ne po prishim natyrën dhe natyra po kthehet kundër nesh. Dhe vazhdo Zoti thot, dhe atëherë do duke në qiell shenja e birit të njeriut. Dhe gjithë kombet e dheu do të mbajnë zi dhe do të ashojnë bin njeriut duke ardhur biret e qiellit me fuqi të madhe. Në këto fjalë, Zoti Krisht na thot se në qiell do duke shenja e birit njeriut. Kjo shenjë është kryqi. Një profeci thot që kryqi Krishtit, mbi të cilin ai u kryqëzua, që gjeti dhe shën Elena, u shpërnda dhe sot është i shpërndar në të gjithë botën. Por, në ditën që do vi Zoti, të gjitha pjesët e kryqit të çmuar do të bashkohen dhe kryqi i drurit me cilin u kryqëzua Krishti do të shfaqet në qiell, i ndritshëm dhe të gjithë do ta shohin. Dhe kjo do të paralajmërojë ardhjen e Isu Krishtit. Dhe në më poshtë Zoti na thot, ai do dërgojë një të vet me tingujt e fuqishëm borie, do të të mbledh të zgjedhurit nga të katër errat dhe nga skaj qiellit të tjetrit. Tani mësoni nga fiku këtë shëmbulltyr, ku tash më degët e ti një mësohen dhe nxjerrin gjethet, ta dini se vera është afër. Kështu dhe ju ku t'i shoni gjitha këto gjëra, ta dini se është afër madje te dera. Këto shenja duhet patjetër të na vën në lëvizje, dhe këto na e dhe neve, ashtu si Zoti na tha. Në të vërtetë po them se ky brez nuk do të kaloj pa realizuar të gjitha këto. Qielli e toka do të kalojnë, por fjalët e mia nuk do të kalojnë. Indiferenca jonë nuk mund të falet duke parë të gjitha këto shenja dhe duke thënë që asgjë s'ka përndodhur dhe bota do kthehet në normalitetin e saj. Zoti na thot diçka tjetër. Hipokrit. Shenjat e motit din t'i dalloni, kurse shenjat e kohës nuk doni t'i dalloni. Tani sa për atë ditë dhe për atë orë askush nuk e di, as ëngjit i qiellit por vetëm Ati. Kur do të vi dita e Zotit? Kur është dita? Kur është ora? Kur nxënësit e pyetën Zotin, na thuaj kur do të bëjnë këto dhe cila është shenja e ardhjes sate në mbarim i jetës, Zoti nuk tregon ditën, duke thënë, edhe për atë ditë dhe për atë orë, asnjë nuk e di, as ëngjit e qiellit veç Ati. Madje tek ungjilli sipas Markut na thuhet dhe as biri, por vetëm Ati. Këtë fjalë të Krishtit do ta kuptojmë se Zoti këtu po fliste si njeri përpara apostujve, për treguar se ajo ditë është përcaktuar nga providenca hyjnore, por ai si biri Perëndis, si Perëndi, bashkë me Shpirtin e Shenjtë i di të gjitha, edhe ditën që ka përcaktuar Perëndia, sepse vetë Zoti Krishti thotë, unë dhe Ati jemi një, dhe Shpirti i Shenjtë vëzhgon të gjitha thellësitë e Perëndisë. Prandaj, asnjë nga njerëzit, asnjë nga ëngjit, nuk mund ta di ditën dhe orën, ajo është e fshehtë. Prandaj, sa që dëgjoni se flitet për ditë dhe orë, mos u gënjeni. Fatkesisht sot ka disa grupe të ashtoqyre të krishterë, por nuk janë të krishterë, ato janë grupe antikrisht që përcaktojnë ditën dhe orën. Kanë përcaktuar ditë dhe orë të ardhjes Krishtit dhe ajo nuk ka ndodhur. Dhe ata janë bërë qesharak, por tani kanë nxjerrë herëzin që Krishti ka ardhur dhe ka ardhur në mënyrë të padukshme. Këta janë falangat ose mjetet se instrumentet e antikrishtit që kërkojnë që ditën e ardhjes së Krishtit ta bëjë qesharake të njerëzit. Ashtu si tregohet një histori që dikush talli me bashkëtarët e vet duke thënë njerëzve po vjen ujku, po vjen ujku, po vjen ujku. Dhe njerëzit dini sa herë duke menduar se erdhi ujku. Por ujku s'kishte ardhur dhe atëherë njerëzit ktheheshin të mërzitur në shtëpi. Por kur erdhi me të vërtet ujku për të ngrënë paktitë e fshatarëve, ky bari thërishte po vjen ujku, po njerëzit thanë ky po tallet prap dhe ata fjetën dhe ujku i hëngri gjithë delet. Të njëjtën gjë bën djalli. Duke nxjerrë këta njerëz
sharlatan, të cilët gënjen veten dhe të tjerët se Krishti ka ardhur, kërkon ta bëj qesharake, siç thash, ardhin e Zotit, që ku njerëzit dëgjojnë për ardhin e Zotit, thonë, këto janë muhabete qesharakësh, muhabete muhabete ekstremistësh, muhabete njerëzit të smur. Por kujdes. Këta janë heretik dhe nuk do të dëgjoni. Ardhin e Zotit e ka thënë vetë Zoti, por ditën dhe orën e di vetëm ai, prandaj mos u gënjeni kur flitet për ditë, orë, për data dhe vite. Shikoni çfarë thuhet përsëri nga Zoti. Po ashtu si në ditën e Noës, kështu do të jetë në ardhin e birit të njerëzit. Sepse ashtu si në ditën përpara përmbytjes njerëzit hanin dhe pinin, martoheshin dhe martonin derisa Noja hyri në ark dhe nuk kuptuan asgjë, derisa erdhi përmbytja dhe e fshiu të gjithë. Kështu do të jetë në ardhin e birit të njerëzit. Atëherë dy do të jenë në ardh. Njëri do të merret e tjetri do të lihet. Njerëzit do të tallen, siç u tallën edhe me Noën, i cili për 100 vjet duke ndërtuar arkën i thoshte bota do përmbytet me ujë, por ata nuk e dëgjuan Noën derisa erdhi përmbytja dhe i mbyti të gjithë dhe shpëtoi Noja me familjen e vet. Apostull Petro na tregon se si do jenë njerëzit e kohës fundit, të cilët do të tallen kur të bëhet fjalë për ardhin e Zotit. Shikoni çfarë thotë. Së pari do dini këtë, se në ditën e fundit do të vinë disa përqeshës, të cilët do të ecin sipas dëshirave të veta. Dhe do të thonë, ku është premtimi i ardhjes së tij? Sepse që kur fjetrën e etrit, të gjitha gjërat mbetën në pato gjendje që në fillim të krijimit. Sepse ata me dashje haruan se nëpërmjet fjalës së Perëndisë qiejt vinin në ekzistencë shumë kohë më parë dhe se toka doli nga uji dhe u sajuan nëpërmjet ujit. Për shkak të cilët bota e ateshme u mbulua nga uji dhe humbi, ndërsa qiejt dhe dhe ujësotëm ja ruetur nga njëta fjalë për zjarin të rezervuar për ditën e gjyqit dhe të humbjes së njerëzve të pabesë, por shumë të dashur. Mos harroni këtë gjë, se për Zotin një ditë është 1000 vjet dhe 1000 vjet si një ditë. Zoti nuk e vonon plotësimin e premtimit të tij, si disa besojnë që ai bën, por është i durueshëm ndaj nesh, sepse nuk do që ndokush të mbas, por të gjithë të vinë në pendim. Dhe dita e Zotit do të vi si një vjedhës natën, atë ditë qiejt do të shkojnë me Krishtin, elementet do të shkrihen nga të nxehtit dhe veprat dhe toka që janë në to do të diqen krejt. Përderisa gjitha këto gjëra duhet të shkatrohen, si mund të kemi një sjellje të shenjtë të perëndishme? Na thot pra apostull Petru. Duhet të kuptojmë se profecitë nga ana e Zotit, apostujve, e etërve të Krishtit, nuk janë thënë për të na nxitur thjesht në kuriozitet ose për të kënaqur intelektin ton, por që ne të bëhemi gati, sepse Zoti mund të vijë krejt papritur. Zoti Krisht na thot: "Prandaj rini zgjuar sepse nuk e dini as ditën, as orën në cilën do të vijë Biri njeriu." Ajo që duhet na shqetësoj më shumë nuk janë vetëm kronologjitë e ngjarjeve dhe data e ardhjes që askush nuk më ndi veç Perëndisë, por ardhja e shpejtë e papritur e Zotit duhet na nxjisë gati të bëhemi gati, domethënë për një pastrim nga mëkatet personale, ashtu si ungjillori dhe apostulli Joan thot. Dhe kushdo që e ka këtë shpresë në të, le të pastroj veten siç është i pastër edhe ai. Ky pastrim bëhet jo vetëm me anë të lutjes, por me anë të mistereve të Kishës Ortodokse, si është pagëzimi, pendimërfimi dhe kungimi, që merret për ndjesën e mëkateve. Procesi i pastrimit të çon në shëntrim dhe kjo është vepra e Perëndisë së bashku me përpjekjen tonë. Shëntiri do thotë të ndash nga mëkati dhe të bashkohesh me Zotin, që është i tërshenjtë, dhe shëntëria na bën gati për të pritur Zotin, ashtu siç na thotë dhe apostull Pavli. Dhe për Perëndia e paqes ju shëntëroft, ai vetërsisht dhe gjithë fruma juaj, shpirt e trup, të ruhen patëmet për ardhjen e Zotit ton Isu Krisht. Për kuptim tjetër duhet të jetë për të lutur dhe punuar jo vetëm për shpëtimin ton, por dhe për të tjerëve. Shikoni çfarë thot apostull Pavli. Le të mos përpiqemi vetëm për interesin ton, por dhe për interesin e vllajt ton. Edhe apostulli Juda thekson se ky shërbim nuk është punë lehtë, por kërkon dëmshuri, dallim dhe kujdes. Dhe keni dëmshuri për njëri tjetrin duke përdorur dallimin, por shpëtojini të tjerët me druajtje, duke i rrëmbyer zjarrit dhe duke u rryer edhe rrobën e ndotur nga mishi. Kthimi i tjetrit nga rruga e mëkatit nëpërmjet angazhimit ton nuk është vetëm në të mirën e tjetrit, por është edhe në të mirën ton. Apostulli Jakovi na thot: "Vëllezër, në qoftë se ndonjë nga ju del nga rruga e së vërtetës dhe dikush e kthen, le ta di se ai që e kthen mëkatarin nga rruga e gabuar do të shpëtojë një shpirt
nga vdekja dhe do të mbuloj një shumicë mëkatesh të tij personal. Pritja për ardhin e shpejtë të Zotit duhet na zbejë dëshirën për gjërat materialiste të kësaj bote që po shkon, sepse me ardhin e Zotit gjithçka do të shkatërrohet me zjarr dhe do të krijojë një qiell i ri edhe një tokë e re, ashtu si dhe apostulli Petro na thotë. Dhe dita e Zotit do të vijë si një vjedhës natën. Atë ditë qiellit do të shkojë me krisëm. Elementët do të shkrihen nga nxehtësit dhe veprat dhe toka që janë në të do të digjen krejt. Përderisa gjitha këto gjëra duhet shkatrohen, si mos duhet të keni një sile të shenjtë dhe të perëndishme, duke pritur dhe shpejtuar ardhjen e ditës së Perëndisë, për shkak të së cilës qiellit marrin flak dhe do të tretën dhe elementet e konsumuar nga nxehtësia do të shkrihen. Por ne, sipas premtimit të tij, presim qiell të ri dhe tokë të re, si në banon drejtësia. Prandaj shumë të dashur, duke i pritur këto gjëra, përpiquni të jeni përpara tij papërlyer, të paqortueshëm dhe në paqe. Ardha e shpejtë dhe papritur e Zotit duhet na jap guxim të pohojmë besimin ton në Krishtin edhe tek të tjerët. Kjo do të përcaktojë dhe qëndrimin e Krishtit ndaj nesh kur ai të na gjykojë. Shikoni çfarë thot Zoti. Prandaj kushdo që do të më rrëfejë përpara njerëzve, dhe unë do ta rrëfej përpara Atit tim që është në qiell. Po kushdo që do të më hojë përpara njerëzve, dhe unë do ta mohoj përpara Atit tim që është në qiell. Tek zbulesa na thuhet, ja unë po vi shpejt. Lum ai që ruan fjalët e kësaj e këtij libri. Pastaj më tha, mos i vulos fjalët e profecisë e këtij libri, sepse koha është afër. Kush është i padrejtë të vazhdojë të bëhet dhe më i padrejtë. Kush është i yndyrë, le të vazhdojë të jetë i yndyrë. Kush është i drejtë, le të vazhdojë të praktikojë drejtsinë. Dhe kush është i shenjtë, le të vazhdojë të shenjtërohet. Ja unë po vi shpejt dhe shpërblimi im është me mua për t'i dhënë gjithë secilit sipas veprave që ai ka bërë. Të dashur më Krishtin, ardhja e dytë e Zotit për ne duhet të jetë ngushëllim. Sepse ardhja e dytë e Zotit është për shpëtimin tonë. Shikoni çfarë thotë Ungjillori Joan. Zemra juaj mos u tërëndritë. Besoni në Perëndin dhe besoni edhe në mua. Në shtëpinë e Atit tim ka shumë banesa, por ndryshe do t'ju thoja. Unë po shkoj t'ju përgatis një vend dhe do shkoj t'ju përgatis vendin të ku do të kthehem dhe do t'ju marr pranë meje, që aty ku jam mund të jeni edhe juve. Në ardhmën e dytë të Zotit, siç dëgjuan, na vjen krijimi i ri, ku gjithçka do të jetë e përsosur. Tek libri i zbulesës na thuhet, dhe pash një qiell të ri dhe një dhe të ri. Sepse qielli i parë dhe dhëu i parë kishin shkuar dhe deti nuk ishte më. Unë, Joani, pa qytetin e shenjtë Jeruzalemin e ri që zbriste nga qielli nga Perëndia që ishte bërë gati si nuse e stolisur për burrin e vet. Dëgjova një zë të madh nga qielli që thoshte: "Ja tabernakulli i Perëndisë me njerëzit. Dhe ai do të banojë me ata dhe do të jenë dhe ata do të jenë populli i tij dhe vet Perëndia do të jetë bashkë me ta. Perëndia e tyre. Dhe Perëndia do thajë çdo lot nga sytë e tyre dhe vdekja nuk do të jetë më as breng, as krithma, as mundim, sepse gjërat e përpara më pas me shkuan. Dhe ai që rimbi fron tha: "Ja, unë i bëj të gjitha të reja." Dhe më tha: "Shkruaj, sepse këto fjalë janë të vërteta dhe besnike." Prandaj, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, apostull Pavli na thot: "Ngushëlloni pa njëri tjetrin me këto fjalë dhe përshëndetini njëri tjetrin, Marana tha, Zoti po vjen." Ktu mendoj ta mbyllim këtë emision, por të takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, ju uroj një javë të mbar me shëndet dhe jetë që janë dhurata të Perëndisë. Amin.